Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marr një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Nëse vuani nga kolesteroli i lartë, atër kjo recet është shpëtimi i juaj. Nëse djeta juaj ka ngritur kolesterolin, ajo edhe mund të ndihmoj në ullin e ti. është e lehtë të tani dhe të konsumoni ushime dhe cilat janë të shishme por e keni ditur në njerë se këto ushqime mund të shkaktojnë edhe probleme me qëndru e shmërinë e flotës e ndyrore që qarkullon në gjakon tuaj. Për ta bërë këtë ju nevojitem disa strategji për ta mbajtu në nënkontrol problemin tuaj dhe për të evituar komplikacionet që lindin edhe me kolesterolit. Prandaj në këtë video do ju tregojme disa këshilla nga dietologët për të mbajtur në nënkontrol edhe problemin tuaj të, të kolesterolit. Fibrat bimore janë një ndihme madhe për shëndetin tuaj. Ndryshime në dietën tuaj janë arma më e fortë në luftën kundër kolesterolit të lartë. Fibra bimore që gjendet në drithrat e plota dhe jo ndërto, tërshëra, grurri, plot, elbi, plot, orizi e gër, fasulet, frutat me lëkurë dhe perimet, janë ndërburimet më të mira që zgjidhen edhe si një përbërës ushqimor kundër kolesterolit të lartë edhe vajrat esencial janë një ndihme mirë në këto raste. Jo më shumë se 35% e kalorive ditore duhet të vinë nga e ndyra, për më te për loje i tyre është po i qire rëndësishë. Dojë më i dëmë shumë është ndyra vegetale e ngurtësuar pra margarina. Më pas vjen gjalpi, dhjam i dhe i bulmetit. Këtu mund të i përshpetoj edhe qumshti i cili mund tjetë të një ndikua si drejt për drejt. Djetat e varfra me karbohidratet. Reduktimi i sheqernave në dietë, sidomos atyre të thjeshta dhe preferencave të karbohidrateve komplekse, ndikoj negativisht në uljen e kolesterolit duke ullur karbohidratet me favor të yndyrnave esenciale. Arrihet një rritje optimale e kolesterolit të mirë HDL. Kolesterolit ndikohet edhe nga mbipesha. Nëse jeni mbi peshë dhe keni kolesterol të lartë, ullja e peshës do të shkoje respektivisht me uljen e kolesterolit të keqë. Për më tepër nëse perimetri me situaj është më shumë se vithet, atërë rënja në pesh është domosdoshme për të fituar mirë qënje. Ndërpris një pyrje në duhani. Lënja e cigare vështë të vështirë, por ja ku keni një arsue më shumë. Këtu do ju paracisim se duhani ndikone dhe në rritje në kolesterolit. Aktiviteti fizik është një mundësie mirë për të ndihmuar në mbajti në në kontrol të këti problemit. Edhe nëse jeni i shëndetshëm por jo aktiv, fillimi i një programi aerobik dhe kardio do të rezultonte në rritje me 5% të kolesterolit të mirë brenda 2 muajve të parë. Zgjidh një aktivitet fizik që rrisin ritmin e zemrës, si kërcimi, vrapi, noti dhe hedhja me litar. Mjaftoj në 30 minuta në ditë për të paktën 5 ditë javës për t'ju dhënë të gjitha përfitimet e mundshme. Gjithashtu është e rëndësishme të paraqiteni tek mjeku juaj për të marrë këshilla të duhura për të mbajtur nën kontrol këtë problem mjaftë të ma. Kolesteroli është një dojë ndyre do për funksionet të uaja të trupit që prodohet nga 2 e 3 e mëlqis ose nga ushqyërja. Aje është i pranishëm në si përfaqën e brëndshme të qelizave duke i dhe natyre fleksibilitet dhe fuqi, si dhe duke i mbrojtur në një ko nga veprimi radikaleve të lira dhe agentve të jashtëm vepruesë. HDL-ja ose kolesterol i mirë arrin edhe në mëlqi, kur përdoret a i bëhet eliminimi të përditi. LDL-ja lë transporton kolesterolin nga mëlqia drejtë në qelizat tuaja, kur LDL-ja lë të funksionoj i keqë ose janë të mangta, nivelli kolesterolin në gjak rritet. Në këtë pikë, kolesterolja akumulohet për të formuar plaka që gradualisht blokojnë arterje. Kjo është arsye përse LDL-ja lë një ndryshe edhe si kolesteroli i keqë. Disa prej faktorve që ndikojnë rritje në rritjen e kolesterolit në gjak janë jeta e qetë, qëndrimi sedentar, obeziteti, dieta e pashëndetshme, duam pirja, diabeti e të tjera. Në vend të parë qëndron mënyra e keqe të ushqyerit, ndërshka që të rritjes së kolesterolit. Ushqime me yndyra të ngopura në veçanti, por edhe stresi, trashëgimia gjenetike, sëmundjet të caktuara, marrja e disa barnave nxisin rritjen e kolesterolit në gjak. Përveç kësaj ndikon edhe pirja e duhanit, konsumimi i alkoolit, hipertensioni, diabeti mbi mënyra sedentare e jetës, të gjithë janë faktorë që bëjnë aleancë me kolesterolin e tepër duke rritur rrezikun e sëmundjeve kardiovaskulare. Kolesteroli dhe pesha mund të kenë lidhje me styre. Për peshën e tepër që është depozituar kryesisht në pjesën e sipërme të trupit, në qafë, në supë, në barkë, vjen edhe pas anomalive të shumta hipertensioni, diabeti tipi 2, rritje të glicerideve dhe hiperkolesteroli. Një rënje në pesh edhe modeste përmirëson shëndetin e njërzve që vuajnë nga indekse të masës trupore më te përse normalja. Dë type të kolesterolit nëse nuk ruajnë brenda vlerave mund të shkaktojnë e njësër probleme është dhe së mundjesh në trupin tuaj. Prandaj në këto raste është me rëndësi të veçantë që të tregojnë të kujdeshë me që konsumonit. Kolesteroli lartë nuk ka simptoma specifike dhe mund të tregojt vetëm të, vetë të me analizat të gjakut. Ka disa shenja që mund të ndihmojnë në zbulimin e ti. Kjo substancë është e pranishme në indyrën e gjakut. Edhe pse shumë e njojnë vetëm për efektet e ti të dëmshme në shëndet, në fakt është të për funksionimin optimal do trupit. Kolesteroli është një substancë nevojshme për formimin e disa acideve dhe cilat janë përgjetëse për tretjen e ndyrave. Nga ana tjetër, kolesteroli është i përfshirë në prodhimin e disa hormoneve edhe në shëndetin kardiovaskular. Mëlqia është përgjejtë për shpërndarjen e pjes më të madhe të kolesterolit. Problemi është të se, me gjithë disa organe ka nevoj për të, akumulimit të për ti kolesterolit në enë të gjakus shkakton dëme të pari kuperueshme dhe në fakt mund të kthejë në një problem vërtet serios. Me siguri keni dëgjuar se disa lojët të kolesterolit mund të t'jen të dëmshëm. Ato njësi e si kolesteroli mirë ose i, i keqë dhe i referohen kryesisht kolesterolit HDL dhe LDL. I pari, HDL-ja është i mirë dhe përbëhet nga lipoproteina me dëndësi të lartë dhe i dyti i keqë i është me dëndësi mjaft të ullët. Të dyja ka në vlera referente që lejojnë edhe në vlerësimin të gjëndje shëndetsore të personit. Gja më shqetsuese është se shumë njërës nuk janë të vedishëm për kolesteroli në sasit të madhe edhe në përgjisi nuk manifestohet me simptomat të forta. Nga anë ati kjo që në zhvillimin e qërgullimeve serioze shëndetsore të tila si arteroskleroza, hipertensioni, probleme me veshkat, për shkak të kësaj është të lbësore të njihni edhe shenjat që kolesteroli lartë mund të t'japë në trupin të uaj. E në dhe mbirje në gjymëtyrë. Entja dhe mpirja e gjymtyrve është të simptome fillestare e kolesterolit të lartë. Ky reagim dolë sepse lipoproteinat akumuluara parandalojnë në optimal të gjakut, duke reduktuar rjevjen e oksigenit dhe lëndve ushqyese drejt për së drejti në muskuj. Halitoza Era e keqe e gojës është një shenjë shumë e zakonçme për personat që mund të kenë probleme me kolesterolin. Duke që nëse këto substanse në mëlqi, grumullimit të vërdityre pëngon tretjen, gjithë që manifestohet kryesisht me thadësinë dhe erën e pakënçme të gojes. Ndiheni më të rënduar se zakonisht. Lipidet e tepërta në gjak në mëlqi indikojnë në metabolizm dhe parandalojnë në zhvillimin e procesit të tretjes në mënyrë normale, veçanërisht kura e nushime që përmbajnë në nivellet të larta e ndyrore për të arsye nivellet e lartët të kolesterolit të keq, me kolesterolit total zakonisht qojnë në episodet të zhvillimit të rëndimit. Mara dhe dhimbje koke. Nërsa kolesterolit depozitojnë në arterje e qarkullimi ndikojnë qithashtu më shumë dhe përrjedhoj oksigenimi që Elizave ndërpritet, kjo manifestojnë me mara të vazhduesh me humbje të ekulibrit dhe dhimbje të forta të kokës. Probleme me shikimin është e zakonçme që persona me nivele të larta të kolesterolit LDL të keni rritime në sy dhe shikim të turbull. Kap slëku Akumulimi i lipideve në arterie ndikon në procesin e tretjes, me fjalë të tjera duke qenë se lëvizshmëria e zorrëve zvogëlohet, shkakton kapsllok. Informacione në këtë video kanë për qëllim të plotësoj. Të mos zvendësoj në këshillat nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet e mundshme, masat para pra këndërve primet ose efektet e tyre negative që mund të keni në shëndetin tuaj. Pas ta të gjonit këtë video, do juftoja ti bunit like dhe të shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tu.